Këto projekte janë një nga kredarit e mija si kryeministër, kjo nuk ka pikë dyshimi. Pastaj këto punojnë plerat, mblidhen, trajtohen, bën. Tashi, e di si vjen firmat e mija, vijnë ato dosjet gjitha, tak, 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 kështu, dhe unë firmos, pam, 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 që... Unë me Edi Ramën e kam thënë disa herë, jemi një. Edhe kur marrim vendime, edhe kur pastrojmë qytetin...